krijimi i njeriut. Në shumë ajete, njerëzve u bëhet thirrje që të përqendrojnë vëmendjen në krijimin e tyre. Shumë shpesh atyre u kujtohet ardhja në jetë e njeriut, fazat në të cilat ka kaluar krijimi i tij dhe se çfarë është ai në thelb. Ne ju kemi krijuar juve, përse pra nuk e pranoni të vërtetën? A i keni menduar ndonjëherë për farën, spermën që nxirrni? Mos vallë ju e krijoni atë, apo jemi ne krijuesit e saj? El Uakia, 57-59. Krijimi i njeriut bashkë me mrekullitë e shumta që përmban është theksuar në mjaft ajete të tjera. Disa pjesë të informacionit të përmendur në disa ajete kuranore janë kaq të hollësishme saqë është e pamundur që njëri i cili ka jetuar në shekullin e 7 të kishte njohuri për to. Njeriu nuk është krijuar nga e tërë fara, por nga një pjesë mjaft e vogël e saj. Është mashkulli ai që luan rol në përcaktimin e gjinisë së fëmijës dhe jo femra. Embrioni njerëzor ngjitet në mitrën e nënës si një shushunj. Embrioni zhvillohet brenda tri errësirave, shtresave në mitër. Në kohën e shpalljes Kuranit, njerëzit e dinin me siguri që faktori bazë në lindjen e njeriut ishte fara e mashkullit. Po ashtu, fakti që foshnja lind pas një periudhe prej 9 muajsh, kuptohej nga të gjithë dhe nuk kishte nevojë për vëzhgime të mëtejshme. Ndërsa informacioni i përmendur në pikat që citua më lart ishte i pa arritshëm edhe i pa konceptueshëm nga niveli i njohurive që zotronin njerëzit asaj kohe. Këto të dhëna u vërtetuan në mënyrë shkencore vetëm në shekullin e 20. Tani, le të studiojmë këto pika një nga një. Një pikë e farës. Gjatë marrëdhënieve seksuale, nga organi seksual i mashkullit dalin një herësh rreth 250 milion spermatozoid, të cilët nisin një udhtim të mundimshëm në trupin e femrës derisa arrin tek veza. Nga 250 milion spermatozoid, vetëm 1000 prej tyre ja dalin të arrin në destinacionin e duhur. Në fund të kësaj gare, veza lejon vetëm një qeliz spermatozoide që të deportohej brenda saj. Ky është thelbi i njerëzit, i cili nuk është krijuar nga etër sperma, por nga një pjesë shumë e vogël e saj. Në Kur'an thuhet: "A mos mendon njeriu se do të lihet pa u ngarkuar me përgjegjësi? A nuk ka qenë ai dikur një pikë e farës që derdhët?" El Kiame 36-37. Siç shihet, Kurani na informon se njeriu nuk është krijuar nga e gjithë sperma, por nga një pjesë shumë e vogël e saj. Ky fakt që theksohet në këtë shpallje është zbuluar për shkences bashkohore dhe është një dëshmi e qartë e origjinës hyjnore të saj. Përzierja në farë, sperm, fara nuk përmban vetëm spermatozoid, por edhe një përzierje lëngjesh të ndryshme. Këto lëngje kanë funksione të ndryshme, siç është mbajtja e sheqerit, i cili është i nevojshëm për të dhënë energji spermatozoidëve, neutralizimi i acideve gjatë hyrjes në mitër dhe krijimi një ambienti rreshqitës në mënyrë që t'u lejoj lëvizje të lirë spermatozoidëve. Kur përmendet fara në Kur'an, ajo përshkruhet si një lëng i përzier. Ne krijuam njeriun për një pikë uji të përzier, me qëllim që ta sprovojmë atë. El Insan 2. Një ajet tjetër po ashtu bën fjalë për farën si një përzierje. Në të theksohet se njeriu është krijuar nga esenca e kësaj përzierje. Ai e përsosi krijimin e çdo gjëje dhe filloi krijimin e njeriut nga balta. Pastaj bëri që pasardhësit e tij të shtohen prej esencës së një lëngu të dobët. Es-sejde 7-8. Fjala arabe sulalle e përkthyer si esencë nënkupton diçka esenciale ose pjesën më të mirë të diçkaje. Në raste të tjera, ajo nënkupton një pjesë të një tërësie. Kjo tregon që Kurani është fjala e atij që e njeh krijimin e njerëzit në detajet më të hollësishme. Ai është Zoti, krijuesi i njerëzit. Gjinia e foshnjës. Jo shumë kohë më parë, mendohej se gjinia e foshnjës përcaktohej prej qelizave të nënës, ose më saktë, besohej se gjinia ishte e përcaktuar nga qelizat e mashkullit dhe të femrës së bashku. Por në Kur'an na është dhënë një informacion i ndryshëm, sipas të cilit të dy gjinit janë krijuar nga pika e farës që hidhet. Ai i krijoi të dy gjinit, mashkullin dhe femrën, prej pikës së farës që hidhet. En-Nejm 46-47. Përmendja e dy gjinive nuk është e rastësishme.
Nëse Zoti do të kishte për qëllim thjesht krijimin e njeriut, atëherë në ajet do të thuaj: Ai e krijoi njeriun prej pikës së farës. Mirpo ajeti na informon se Zoti I krijoi të dy gjinit prej pikës së farës. Zhvillimi I gjenetikës dhe biologjisë molekulare ka vërtetuar shkencërisht saktësinë e këtij informacioni të dhënë në Kur'an. Tani është e qartë se gjinia përcaktohet nga qelizat spermatozoide të mashkullit, ndërsa femra nuk luan asnjë rol në këtë proces. Kromozomet janë elementet bazë në përcaktimin e gjinisë. 2 nga 46 kromozomet, të cilat përcaktojnë strukturën e njeriut, janë të njohura si kromozomet seksuale. Këto dy kromozome tek mashkulli janë emërtuar XY, ndërsa tek femrat XX, sepse forma e këtyre kromozomeve ngjason me shkronjat përkatëse. Kromozomi Y mban kodin gjenetik të mashkullit, kurse kromozomi X atë të femrës. Formimi I një qenie njerëzore fillon me ndërthurjen e një prej këtyre kromozomeve, I cili gjendet si tek çiftet e mashkullit, ashtu edhe ato të femrës. Tek femra, komponentet e qelizës seksuale, të cilat ndahen në dy pjesë gjatë ovulacionit, mbajnë kromozomet X. Qeliza seksuale e mashkullit, nga ana tjetër, prodhon dy lloje të ndryshme qelizash spermatozoide, njëra prej të cilave përmban kromozomet X, ndërsa tjetra Y. Nëse një kromozom X I femrës bashkohet me një qelizë spermatozoide, e cila përmban një kromozom X, atëherë fëmia do të jetë femër. Nëse ai bashkohet me një qelizë spermatozoide që përmban kromozomin Y, fëmia do të jetë mashkull. Me fjalë të tjera, gjinia e foshnjes përcaktohet nga ai kromozom I mashkullit që bashkohet me vezën e femrës. Asgjë prej këtij informacioni nuk dihej para shekullit 20, gjatë të cilit u zbuluan gjenet. Në të vërtetë, më parë besohej se femra ishte përgjegjëse në lidhje me gjininë e foshnjes. Kjo është edhe arsyeja pse grat fajsoheshin kur lindin vajza. 13 shekuj para zbulimit të gjeneve, në Kur'an shpallet lajmi I cili hodhi poshtë këtë besim të kotë, duke bërë të qartë se gjinia e njeriut nuk e ka piknisjen nga femra, por tek sperma e mashkullit. Ngjitja e lëngut të mpiksur në mitër. Nëse do të vazhdonim të studionim më tej argumentet e shpallura në Kur'an rreth formimit të embrionit njeriut, do të hasnim në disa mrekulli shkencore të tjera shumë të rëndësishme. Kur qeliza spermatozoide bashkohet me vezën e femrës, fillon të formohet qeliza bazë e embrionit. Qeliza e vetme, e cila njihet në biologji me emrin zigot, fillon me një herë të riprodhohet në përmjet ndarjes edhe më pas shëndrohet në një copë mishi, të quajtur embrion. Sigurisht që kjo mund të shihet nga njerëzit vetë të mendimin e mikroskopit. Si të qoftë gjatë periudhës së zhvillimit, embrioni nuk qëndron në zbrastir. Ai ngjitet në mitër, siç ngjiten rrënjët e një bime, të cilat fiksohen fort në tokë nëpërmjet lozeve të tyre. Nëpërmjet kësaj lidhje, embrioni arrin të marrë prej trupit të nënës substancat e nevojshme të jetës. Në këtë pikë, një mrekulli mjaft domethënse është shpallur në Kur'an. Duke ju referuar zhvillimit të embrionit në barkun e nënës, Zoti përdor në Kur'an fjalën alek, e cila është edhe faza e parë e përshkrimit të zhvillimit të tij. Lexo me emrin e Zotit tënd, i cili krijoi çdo gjë. Krijoi njeriu prej alekut në mitrën e nënës. Lexo se Zoti yt është më bujari. El Alek 1:3. Nga ana gjuhësore, fjala alek ka kuptimin e diçkaje të varur apo të ngjitur në diçka tjetër. E njëjta fjalë përdoret për të përshkruar shushunjat që ngjiten në trup për të thithur gjakun. Sigurisht përdorimi I kësaj fjale për të përshkruar në mënyrë mjaft të përshtatshme zhvillimin e embrionit në barkun e nënës vërteton edhe një herë se Kurani është shpallje nga Zoti, Zoti I gjithçkaje. Mbeshtjellja e muskujve rreth kockave. Një nga ajetet që përshkruan fazat e zhvillimit të embrionit njeriut pohon faktin se në barkun e nënës në fillim zhvillohen kockat dhe më pas muskujt. Pastaj e shëndruam pikën në alek, pastaj alekun e shëndruam në copë mishi, pastaj këtë copë mishi e shëndruam në eshtra, pastaj eshtrave u veshëm mishin, pastaj e bëm njeriun krijes tjetër me shpirt. I lartë është Zoti, krijuesi më I mirë. El Muminun 12:14. Deri pak kohë më parë, embriologët ishin të mendimit se kockat edhe muskujt në embrion zhvillohen në të njëjtën kohë.
Për këtë arsye, për një kohë të gjatë, disa njerëz pretendonin se këto ajete ishin në kundërshtim me shkencën, por kërkimet e fundit mikroskopike të ndihmuara nga avantazhi i teknologjisë moderne zbuluan se shpallja në Kur'an është e saktë. Vëzhgimet në nivele mikroskopike treguan se zhvillimi i embrionit në barkun e nënës ndodh në përputhje të plotë me përshkrimin në Kur'an. Së pari, indet kërcore të embrionit kthehen në kocka. Më pas, qelizat muskulore, të cilat formohen prej indeve përreth kockave, bashkohen dhe mbështjellin kockat. Ky proces është shpjeguar si më poshtë në librin e mirënjohur Zhvillimi i Njeriut, i cili është shkruar nga një prej shkencëtarëve më të spikatur në fushën e anatomisë edhe embriologjisë. Gjatë javës së 7, skeleti fillon të shpërndahet nëpër tërë embrionin dhe kockat marrin formën e tyre natyrale. Në fund të javës së 7 edhe gjatë javës së 8, muskujt zënë vendin e tyre rreth formave të kockës. Pra fazat e zhvillimit njeriu të përshkruara në Kur'an janë në përputhje të plotë me zhvillimet e embriologjisë bashkëkohore. Tri fazat e foshnjes në mitër. Në Kur'an është shpallur se njeriu është krijuar në barkun e nënës në tri faza. Ai ju krijoi në barkun e nënave tuaja, fazë pas faze, në tri errësira. Ky është Zoti, Zoti juaj, vetëm i Tij është pushteti. El Zumer 6. Siç mund të shihet nga ajeti më sipër, njeriu është krijuar në barkun e nënës në tri faza të veçanta. Me të vërtetë, biologjia bashkëkohore ka zbuluar se zhvillimi embrional i foshnjës realizohet në tre sektorë të veçantë në barkun e nënës. Sot në të gjitha tekstet e embriologjisë që studiohen në Fakultetin e Mjekësisë, ky subjekt trajtohet si pjesë e njohurive themelore. Për shembull, në librin Bazat e embriologjisë së njeriu, i cili është një referencë rëndësishme në fushën e embriologjisë, ky fakt përshkruhet si më poshtë. Jeta në mitër kalon në tri faza: para embrionike, dy javët e para plus gjysma javës së tretë, embrionike dhe fetus, fundi javës së tetë e deri në lindje. Këto faza u referohen etapave të ndryshme të zhvillimit të një foshnje. Karakteristikat kryesore të këtyre etapave janë dhënë më poshtë. Faza para embrionike. Në këtë fazë, zigota rritet nëpërmjet ndarjes së saj dhe kur bëhet një grumbull shumë qelizor, ajo ngjitet në muret e mitrës. Ndërsa vazhdojnë të rriten, qelizat organizohen në tri shtresa. Faza embrionike. Kjo fazë zgjat për 5 javë gjysmë, gjatë së cilës foshnja quhet embrion. Në këtë fazë, sistemet edhe organet kryesore të trupit fillojnë të shfaqen prej shtresave qelizore. Faza fetus. Në këtë fazë embrioni quhet fetus. Kjo fazë fillon në javën e 8 të shtatzanisë dhe zgjat deri në momentin e lindjes. Karakteristikë dalluese e kësaj faze është se fetusi merr formën e një qenie njerëzore me fytyrë, duar dhe këmbë. Megjithëse fillimisht është vetëm 3 cm i gjatë, që të gjitha organet e tij janë të dallueshme. Kjo fazë zgjat për rreth 30 javë dhe zhvillimi vazhdon deri në javën e lindjes. Informacioni mbi zhvillimin e foshnjës në barkun e nënës u bë i mundur vetëm pasi u bën vëzhgime me mjete dhe metoda bashkëkohore. Si shumë argumente të tjera shkencore, disa pjesë të këtij informacioni janë shpallur në ajetet e Kuranit. Përmendja e këtij informacioni kaq të detajuar dhe të përpikt në një kohë kur njerëzit kishin njohuri të pakta mbi çështjet e embrionologjisë është një tregues i qartë se Kurani nuk është fjala e një njeriu, por është fjala e Zotit.